Kreu i biznesit serb Marko Çades ka paralajmëruar ngritjen e kompanive joint venture me kapital shqiptar dhe serb, një risi e cila pak vite më parë nuk imagjinohej. Sipas Çades është pikërisht projekt i zonës ekonomike rajonale, i cili po mundson këtë përpjekje madhore për ndërtuar biznese të përbashkëta ballkanike. Kemi dy kompani që bëjnë një përpjekje të përbashkët, apo madje edhe kompani joint venture me qëllimin e një investimi të ri në Shqipëri ose në Serbi. Keni raste të tilla në logjistikë dhe shpërndarje. Keni një kompani të madhe shqiptare që ka bler një kompani në Serbi dhe që nga ajo kohë, rreth 8 muaj më parë, ka dyfishuar të ardhurat atje. Dhe tani po mbyllim gjithashtu një marrëveshje midis një kompanie të madhe logjistike serbe që po hyn në kapitalin e një kompanie shpërndarëse këtu. Pra, sikundër e shikoni, ka shkëmbime të shumta, jo vetëm në nivelin tregtar, por madje edhe në mundësitë përbashkëta biznesi për investime të reja, si dy kompani që shkrihen së bashku. Në lidhje me problemet që vazhdojnë të pengojnë rritjen e biznesit Ballkan, Çades ka theksuar problemet e vazhdueshme në dogana, si dhe energjinë e vakët që po japin qeveritë për ta ndihmuar këtë proces. Ne, si komunitet biznesi dhe si sektor privat, nuk jemi të interesuar në përkufizime apo në plane veprimi. Ne jemi të interesuar që kamionët tanë të mos qëndrojnë në kufi, që autoritetet veterinare të jenë të certifikuara në një nivel të vetëm në mënyrë që një certifikim i vetëm të jetë i pranuar kudo. Ne jemi të interesuar që procedurat doganore të marrin 0 minuta. Kjo është ajo që na duhet ne. Të gjitha këto çështje i trajton plani veprimit dhe qeveritë janë të vetëdijshme se çfarë duhet të bëjnë.